Gjykata vendos masën e sigurisë arrest në burg për mjekun Edvin Prifti. Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar vendosi masën e sigurisë arrest në burg për mjekun kardiolog të QSU-s Edvin Priftin. Ai akuzohet për korrupsion dhe pastrim parash. Pak minuta para vendimit të gjykatës, mjeku Prifti dha një deklaratë për mediat, ku tha se paratë e gjetura në banesë ishin përfituar nga një shitje e bashkëshortes së tij, pas një kontrate shitblerje me të motrën. Ai akuzoi dhe kryeministrin Edi Rama, i cili sipas tij i dha një urdhër prokurorisë për ta burgosur atë. Hetimet ndaj tij nisën bazuar në përgjimet e sekretares së gjykatës së Krujës, të cilat kishin nisur për lirimin e të dënuarve, por që kanë zbuluar për prokurorinë e posaçme dhe korrupsionin në shëndetësi. Nga përgjimet ka rezultuar se sekretari i gjykatës Manuela Malkuçi ka dhënë para kirurgut Edin Prifti me qëllim që ky fundit të bënte operacion nënën e saj. Në këtë skem të kundraliqme, si pas prokurorisë së posaçme, janë përfshirë dhe Trëndafile Franku dhe Migena Skënderi, infermiere në QSU-t. Kontrolli kryer pas ditën e sejmtes, 11 shkurt në banesën e ti, zbuluan 250 milion euro dhe 6 milion 16 milion lek në zyrë dhe banesën e kardiologut të njohur.